Do i kthemi pak diskutime se si ka një grup të madh njerëzish që mendojnë se më 30 qershor do të ketë zgjedhje lokale dhe ja kemi vënë syrin Beratit si një nga qytetet më të bukura të Shqipërisë. Dje ishte në këtë studio nëpërmjet telefonit Ervin Demo, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Beratit. Sot so, do të kemi një demokrat të bindur ose demokrati pa bindur i bindjes demokratike, Pavlo Skarpa. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit shumë. Faleminderit që erdhët në këtë orë si jeni ju një. Më tregoni pak. Unë ju falenderoj. Vetëm ma thoni dhe, dhe ma tregoni afër mikrofonit. Po ju falenderoj shumë që më ftuat uh -huh. dhe jam shumë i lumtur që kam përpara jush. Dijem që vërtet jeni energjik dhe dijem që keni kulturë profesionale. Atëherë Pablo Scarpa është një djalberati, Djal Berat. Djal Berat. Ë bukur kjo shumë. Djal Berat. Edhe <laughs> ju jeni kryu shoqata sa antipatre. Po unë jam dyktari shoqata sa antipatre, e cila ka punuar prej vitesh në atë qytet me moton që Beratit ne duhet i japim dhe jo t'i marrim. Okej. Kontributet tona janë më qenë e fillove me shoqatën, janë kontribute madhore. Kemi lobuar për Beratin kitova, tonë në Beratin UNESCO. Kemi punuar shumë, kemi dhënë shpirtin tonë, me nga biznesi jon, nga djersa jon e familjeve tona. Pra kjo ka qenë sepse un në në përgjithësi i dashur Fabio jam person që jam i lumtur kur jap se sa kur marr. Edhe li dhën pak më shumë se ç'duhet në fakt zoti Shkarva apo do të citojm pak më vonë të pjesë, do doja të dija pse vendoset të jepni një shans mazhrancës aktuale për të vazhduar me këtë sistem elektoral dhe politik, ndërkohë që mund të kishit bërë ashtu si opozita dhe të ishit tërhequr dhe ju dhe të të, të kishit synuar bashkinë e Beratit nëpërmjet Partisë Demokratike apo Lëvizjes Socialiste për Integrim. Para një kjo është një pyetje shumë e drejtë dhe shumë e sinqertë nga ana juaj, por do me sinqeritet do ju përgjigj. Absolutisht nuk jam pjesëtar i dhunës, nuk jam jam distancuar nga dhuna gjithmonë. Sësinë Bernardas is kemi përjetuar një 97 e të, të mëhershme, ka qenë viti viti më i kopshëm në qytetin tonë, viti më i të mëhershëm në qytetin tonë. Por le të atë vit, por mos të bëj një vit tjetër. Atëherë Pavle Skarpa Pikriçku ka qenë një motiv që un kam vajtur i ftuar nga Binda Demokratike për të lobuar për problemin e kandidatit të kryetarit të bashkisë. Okay. Sinqerisht. Por, lësi. Partia Demokratike Imperat nuk kanë qenë pjesë e strukturave të saj, nuk i kanë shërbyer pjesë strukturave të tyre. Por gjithmonë Partia Demokratike në Berat i ka shërbyer Partisë Socialiste në Berat. Unë nuk jam këtu. Nuk e kuptova këtë. Atëherë. Berat si shpjegoj më shpejt. Partia Demokratike në Berat gjithmonë në historinë e saj, aq sa mbaj mendun, i ka shërbyer Partisë Socialiste. Praktika që një kryetar bashkësisë, Fadil Nasuhi, që quhet Fadil Nasuhi, dhe njerëzit në Tiranë dhe në Berat i shërbenin këtij kryetari pra kryetari i bashkisë Berati Fadil Nesufi i dal i pjell nga Partia Socialiste, më shumë i fortë ishte te Partia Demokratike. Po, okay. në histori rreth të, të tjera un kam fakte për këtë problem, por nuk do të ngelem tek ajo korget. Do më për mua po, është harruar. Është konteksti ama. Po është konteksti që un për më. Okej. Okay. Por un nuk mund të diljem nga forcat e lsi Absolutisht. Nuk mund diljem dhe nga kjo forcë demokratike e për isë të vërtetës më shtën dikur që ik shko dhe ne do të ndihmojmë dhe pastaj gjithë shka ishte një shgënjim. Ndërsa, bindje demokratike më më ofroj mundësin mm -hmm. e kandidimit tim. Por, unë nuk jam pjesë e strukturave të bindjes demokratike, po i përgëzoj atë njërës, jam mirë njësë për veprimin që mbenë, se janë dhjem shumë të mirë, shumë pajësorë, mm -hmm. dhe nuk janë dhjem të dhunshme. E para, e dyta, unë parti kam berat. Okay. Zotë shikar ju jeni një njeri i zgjuar me eksperiencë i provuar dhe e provuar. Ç'është ja është, vërtet mendoni që një parti pa struktura në terren, e pa organizuar dhe e resi bindje demokratike, dhe ju për momentin do i bëni ballë makinerisë gjigante të Partisë Socialiste në Berat, ndërkohë kandidati Ervin Demo është vjen nga posti i zëvën Ministri sigurisë u largua për ca diskutime të vogla aty. Jo, jo, s'kan të janë shumë të mëdha për qytetin tim Berat që ka 5 emra. Dakor, sigurisht. Mund t'i di shpalos pa sa gjëra. Çështja është Atëherë i dashur, nuk, nuk mendoni që dhe nuk keni frikë që mund të jeni thjesht i, i përdorur në këtë mes? A, po, është shumë, i kam menduar t'i gjitha këtë gjëra. Jo. Okay. Jo, nuk kemi problem. Okej. Okay. Jam me konsciencën më të plot në këtë dalim. Mhm. Mm jam përballë një makinerie shtetërore, jam përballë klaneve dhe fiseve. Okej. Ervin Demo është pjell, është vez e dal nga një shpel e oligarkis, është vezë e dal nga një shpel e klane dhe fiseve, dhe jo e socialistëve të tjeshtë dhe të dhe ndershën berat. Okay. Ervin Demo është i paracaktuar në partia socialiste, sepse personalisht... Jo, ka një vit që përët. Jo, ka, është ka një vit që bëmë pushat. I, shikoni vetë, e i ka një vit që bëmë pushat. 7 muaj. Shtatë muaj që bëmë Ervin Demo është i caktuar në berat nga Taulan Balë. Taulantdalla, pra, Taulantdalla, ky person që s'ka asnjë lidhje me Beratin, por që i qet si një gjigant dhe një VIP të Partia Socialiste, do fusi të fusi hundët në Beratin. Kush është ky Taulantdalla? Le të mbaj atë librazhin atje. Berati ka djem plot, një prituri kam thënë. Prandaj dhe unë okay. e mora këtë iniciativë. Nuk ka lidhje kjo që unë i shërbera. Unë jam në do të dini, opozitar i vërtet i Partisë Socialiste dhe i vetramës vet. Okej. Okay. Sepse Rama me Beratin në shtall. Okej. Okay. Unë ju them, kur mori një ditë peleshin, tha do bëjmë një ishull. Dhe kur erdhi vetë, tha, ne do bëjmë një muze verën Berat. Muzeu Verës nuk është asnjë gjë përpara muzeumeve të tjera që ka. Berat është qytet historik, Flavi. Po sigurisht. Dhe nuk ka dhe nuk ka muze historik. Berat është qytet në që ruajti kodikun e përputh që është unikal i shekullit si të jashtë. Dhe ky kodik nuk ka një muze. Berati ka pasur bura e pitrop që ruanin me fanatizm gjithë kulturën e qytetit Beratit të trashëguar në vite, sepse ju e aty ka qenë qendra e Bizantit. Dhe aty nuk ka një muze. Berati nuk ka asnjë lloj gje, por këto janë shakara dhe ironira të tilla që do bëjmë një ishull këtu. Këta njerëz nuk e njohin Beratin. Dhe unë e kam ftuar Ramën, jo Ervin Demën, po Ramën, që ajde të të mësoj se kush është Berati. Ajde të kuptosh Beratin, ta të shpjegoj sepse Beratin do ta bëjnë ata që duan ofta. Dakor, dakor. Tani, u edhe mund të shtojë me kandidaturën, me kandidaturën e e këtij djalit. Unë e kam ftuar. Edhe këtu po desh e ftoj, do të vi ku do doj, në çdo televizion të vendit tim. Okej. Edhe në Berat, edhe në Shesh, e kam ftuar. Dua ta ndriçoj një në fillim kush është ky person se ky ka shumë errësirë në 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 templin e tij që do të thotë. Ka qenë në Ka lindur në 82-shin. Dhe në 2004 ky na pedagog. Bëi një llogari për 22 vjeta, Ky ka mbaruar në Angli. Un di që ky është larguar, ka marrë një titull shkencor me plagjatura, është e deklaruar i tillë. Po, ka po, thënë do, jo e ka thënë do po të vesh në qytetin e Beratit me këtë me, me, këtë profil, un kam merake shumë të tjera se Berati është qyteti im. Ky më nesër mund të thotë që jo se është vërtet që serbët në 1356 në Beratin e kanë sulmuar. Ëh, edhe shumë gjëra të tjera të cilat nuk janë gjëra të mira. Prandaj ky djalë duhet të kthillohet. Un kam dëgjuar shumë gjëra për këtë. Okej. Okay. Un po që se do të shikojmë që ky djalë vërtet ndoshta s'do ishin fare në Po jo, nuk e e, e Partinë Socialiste këtu, prandaj dhe jam pjesë e kësaj. Ai keni kërkuar ndihmë dhe mbështetje operative opozitës ekstra parlamentare pra Partisë Demokratike dhe Lëvizje socialiste cila e cila duhet të thënë në qarkun e Beratit është të gëgja prezente dhe fëqishme. Partia socialiste, partia sociali <coughs> më falë demokratike, unë Sigurisht që keni një së vërtetës, për, i, kene, për i të së unë jam, kam një gjë flavë, që ta mirë kuptosh. Un zër burime të vjet të reja, po të i vjetri nuk bësh Okej. Okay. Kam në karakterin tim, të, edhe edhe genetik kisht e kam e trashgoj nga familje ime. Okay. Unë nuk shaj asë njëri në këtë intervjist, absolutisht, Partia demokratike ka misionin e vetë, lesejia ka misionin e vetë, unë jam distancuar nga dhuna, unë nuk dua dhunë unë jam intelektual, por për i të intelektual në këtë vend nuk jam pjesë e politikë shqiptarë. Dhe arsuet, ju i dini më mirë se mua, pëse, të vesh një një mbledhje të partive dhe gjonë rrugatëshëri nga më të ndryshme. Si, se të ndaj ne nuk kemi minë pjesë e këtyre strukturave të politikë. Shqiptar. Dhe por a i keni kërkuar atyre në dim në, në rastin? Mua me njojnë dhe... në berat. Me okay. më njojnë në berat, jo, nuk e kam kërkuar në dim. Okay. Ja në që unë di dhe... një gjithë që demokratët e ndërshën beratës socialistët e ndershëm Beratës, njerëzit e LSI-s Beratës të ndershëm, po më mbështesin mua. Dakor se kjo është retorikë të Po më mbështesin, më mbështesin mua, po me frikë bil. Kanë frikë. Se je që nga puna, kan frik se e shikojnë me mua dhe pali më thon se pali më thon Berat, pa okay. kan po pali më thon Pavlo në Tiranë. Po, jo, Pavlo, e kam si, po. Okay. Edhe e kam fjallin që e, janë shumë të, të ndryta. Por, kisha mi takimën, kur beri Rama me me prezentimin e kandidatit demo. Ata ishin atje, 2000 veta, unë isham 200 veta. Ata 200 veta erdhë nga dashuria për berati. Ok, po nuk, erdhë nga dashuria dëshur. nuk zgjedhin kërë bashkjak. Eshtë tjetër që, jam shumë d'akord, kort, jam shumë d'akord. kort. Pra, pra, të thënë që unë nuk kam mjërë dhe nuk bej marveshje të erëta, marveshje për ishtë berati, jo. Absolut. Nëse si të qoftë për te për retorikës romantike, mm -hmm. dikush duhet të afitoj atë vend të Patjetër, un po ju them. Gara, gara që po bëjun me Ervin Demon, pra me partinë socialiste, është e pa barabar totalisht. Më falë, prefekte Beratit, që s'ka asni, asni të drejt ligjore, edhe në bazë kodës e dorë, bën garë me Ervin Demon. është prefekt, është në listën e antarëve të këshillit i bashkjak, okay. edhe vesh panelën 3, të numri 3 të, të partisë socialiste. Shkongë? Nuk shkongë. Por e po e bë. Okay. Ajo është shteti. Por një që do të të. Ata kanë një makinë të blinduar, pra në këtë konfiguracion. Po. Oh. Por edhe Paulo Scarpa do të t'ia ja shpoj një gomë. Okej, okay, kështu tha dhe Basha gjatë çadrës. një gol do të çadrës. Një gol do të shpoj. Në kuptim. Në kuptimin që nuk e ka të lehtë me mua, nuk është ka që i, i, i let pa, pa vëllë Dakor, da nuk me se për shumë mund të kishtë pritur edhe pak zëti Shkarpa, për ja. shumë ju keni ja. një qasje... ja, qasje Jo, ja. për desa show në retorikën tua një qasje më komptariste, qofte edhe lokaliste kur vjen punën të berati, a nuk mund kishit pritur le themi që të kandidonit për deputet, për zgjede dhe për shishme? Ja, nuk e kam, digjo, Flavia, digjo... Se sigurisht, keni pas dhe ujë për një tjipë të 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 Absolutisht. të më thon, më, tani, që shkotru, të thonë mua të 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 kur e njeh një gjë e dashuron atë. Dhe kur e njeh dhe e dashuron, do ta ndërtosh atë. Okay. Kish pasioni. Dhe un kam bërë shumë për Beratin, në kuptimin Allahu ti ka qytetim dhe un nuk i kujtoj këto për këtë. Po ja për mend, po ja për mend. Kurrë në kurrë, e kupton? Problemi është se un i kam bërë me pasion, me dëshirë. Dhe i njoh mirë Beratin. E di ç i dhëm Beratin tim. E di. Tani ku? demo thotë që un kam konstatuar 1260 problem. Ora zotëri. Po tre vjet ka qen kryetar bashkie Fadilin Sofi i Partisë Socialiste. Tre. -er. Tre. -er. Tre, -er. më fal, tre mandate, se oh. u shpreh gabim. Ka konstaton problemet që s'ka bërë? Atë nuk vështroi pyetë. këta duhet kaloj të kalojnë në një, një skaner të vërtetë, në një skaner të vërtetë. Ti i thotë Jan... masakrën e bëri këy i fundit që ishte tre vjet. Ky ka ky ka gjynat e tia. Oho, ky ka platacione, çfarë s'ka bër ky tjetri? Okej. Okay. Unë un, un, na bitem, është e ajo që kërkon LSI, ëh? Paqe e të tjera të shikosh ti kryetarin e bashkisë të Beratit ka bërë ça të them unë un jam habitur kur mi kanë thënë banorët që un po bëj fushat. S'më kanë thënë kush tjetër. Banorët o banorë më ndaluan atje. Ai ka bërë plantacion. Të të mersh. Me ta të mos do merr me këtë. Nuk do si? me si? Plantacion me çfarë? Sherebele. Ora un nuk e di si ka gjetur ato toka këy njerëz. Ai ka vetë ato tokat. Nuk e di. I ka përvetsuar. Nuk e di. Okej. Okay. Po e mora, është la, është latifondist. Po e mora dhe? Dhe, do ta në skaner do kalojnë të gjithë të tërë do kalojnë shkan. Ai diti që në Berat janë shitur të tëra objektet social-kulturore. Si është? është? Kinema ska. Është shitur kinema. Okej. Okay. Është është shitur kënd sportiv. Ma është okay. bërë një gjithçka. Është shitur poligoni qytetit. Të lutem, un po flas për Beratin. Okej. Okay. Kush është Tre mandate ishte kryetar i Partisë Socialiste. Po, kur ishte tre herë kryetar po, i i Partisë Socialiste. Ai i ishte Okej. Okay. Ky është katër vjet, do një mandat. Edhe ky u zgjodh nga Partia Socialiste se ishin në koalicion të dy. Pra, Partia Socialiste zgjodhi LSI. Okej? Okay? Pra, ja, ja, Ervin Demo, Ervin Demo konstaton 1260 probleme të këtyre dyve. Ervin, unë do ta bëjmë një ti. Është gabim. Okej. Okay. Është rand shumë vil. Çfarë po Para Parazh vet mi po ja fus. Po, normal. Se jo. Atë, s'është era parë që ndodhesh. Ah, në rregull. Në rregull. Po ai po bën fadili po bën fushat me ta. Okej. Okay. Ë? Dakor. Po bën fushat. I gjithë struktura partijake, gjithë strukturat shtetërore të Beratit janë me rëndin demon duke bërë fushat. A, Ad, a dy themi që Berati ka një televizion lokal? Më ka privuar më. Bile më ka sulmuar. Sma pas një apsirë publike, televizive që unë të flasë, në, në, të shpalës programin tim, fakt. S'ka gjë, ja, jeni në NTV, të rinia Beratit është. është un jam shumë ne mbaj vetë që jemi për... pak më mirë se televizioni lokal i Beratit. Jo, dhe ai nuk është televizion i keq, thon. Por disa si janë strukturat që e kanë frenuar atë televizion. Se edhe atë është një shkojme ka, një mikojmë ka. Po kanë frikë, ka frikë, ka frikë pra? A kuun po nxjerr në pa frikën? Çfarë ndodhet në atë qytet? Si në gjithë Shqipërinë, po un po nxjerr frikën e njerëzve në qytet. Dhe ju po thoni që me me gjithë këtë frikë, me gjithë këtë informacion që ju keni vërtet do këtë zgjedhje në 30 qershor? Shiko. Akti dhije i dije i presidentit të Republikës është vetëm këtu do më afro pa te mikrofonin. Është, akt ak politik. Okej. Okay. President, presidenti, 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 duhet të mbledhë të partitë politike, siç i mblodhi. Siç i dhe vendosi datën 30. Dije duhet të mbledhë të partitë politike, kjo vjen ose para të nxjerrë dekret. Mm. nuk mund të bëj presidenti i Republikës në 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 optikën tënde. optikën time, në kulturën time juridike sa di un, do të thonë se nëse i bie që presidenti mund të bëjë dhe një dekret i cili është në kundërshtim me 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 të mirat kombëtare, edhe pse bëri shqipojnë presidenti, nuk është e drejtë. Absolutisht. Okej. Okay. Apo Nese, diskutojmë për politi... zgjedhje, po diskutojmë për zgjedhje. Zgjedhjet dalin nga aktet politike, dalin nga marrëveshjet politike. Po ti ishte një marrëveshje politike, presidenti me mëkënaqësi më madhe, du të madhe do ta shtynte atë zgjedhje që kishte mbaruar. Këtë nuk e di. Okay. Kto miqëse unë nuk duhet të futesh shumë në këto në këto probleme. Nuk më mm -hmm. intereson këto gjëra. Po është një diskutim që Pavlo Skarpa është në fushat. Po bën fushat. Okay. Po bën fushat. Okay. Po të pa barabart, por të ndersh. Okej. Okay. Unë dua të y yra dhe dua të dal i dashur Flavio pa pika të nga kjo fushat. Do të jem tepër korrekt, dhe te tepër në ashtu si qyra. Po, nëse Por, anullohen zgjedhjet dhe ricaktojt një datë tjetër, ku futoj dhe pëdëja dhe, dhe lëseja, a nuk me ndoni që do mbetet në sivin tuaj fakti që ju i vetëni që pranuat të dilnit për balë socializme në, në, në këtë situatë? Mo, nuk është që së në farë këtë okay. gjithë. Unë një gjithë duhet në dajtu për opinionën publik. Nuk jam pataric e parti socialistë. Kur? Okay. Dekor. Jam me partinë ti me Berati. Kam vajtur të kandidoj për Berati. Okay. Pra dua të të më ata që më ndjekin të më mirë kuptojnë. Un parti kam berat. Kush është premtimi juaj kryesor gjatë kësaj fushatë? Atëre, i dash Flavio. Projekti juaj më për Beratin berati nuk do ta fillojmë brenda në qytet apo në rrethina. Berati është i bukur sepse është ngritur. Të të berati është i të bukur sepse është ngritur nga ë në katër shtyllë, katër shtyllë të cilat sot janë shkulur. Të mm -hmm. po Berati ngriti dhe kurorën që unë e quaj rrethinat e saj të cilat në simbioz kur janë bash janë shumë të bukura. Berati është ngritur për të shërbyer kurorës dhe kurorë është ngritur për të shërbyer Berat. Problemi nuk duhet të ndalem në brenda në Berat, se sa më shumë jashtë Beratit pak. Berati është një xhep i vërtet, një qytet xhep. Okej. Okay. Ju keni qenë ndonjëherë në Berat, keni ngrënë një drek, keni edhe jeni çuar dhe keni ikur. Pra right. ju nuk keni ndeshur aty me një infrastruktur turistike të rivitalizuar. Po thjesht jeni ndeshur me një me një strukturë, me mfalni me infrastrukturë turistike historike. Halaja, Mangalemi, Gorica, edhe dy muzeume që kanë ngelur atje. Kjo qytetarin e huaj apo vendas e mban në berat vetëm 2 orë apo 3 orë. Ja gjysmë ditë. Atë pastaj ja ik. Berati kur ti vete te rotonda e Lushës, okay. ti thua ti ikën në Fier apo në Vlorë apo vetëm në Berat e ke një çik me vështirësi me Jo, e ke pak me vështirësi me radhën, sepse ti ke ke më shumë primarje. Pra, Berati është Atere Berati një gjë. Atëherë Berati duhet të integrohet në infrastrukturën nacionale, që do të thotë boshti qendror jugor, projekti i qeverisë gjeçarit duhet të zbatohet. Nëse e marr, do të më shikosh shumë ndryshime në Berat. Domethënë, gjë e parë, lufta ime e parë është që ne duhet të punojmë të, të integrojmë Beratin në infrastrukturën nacionale. Po s'u integrua Berati është e dhimbshme kjo punë, Berati do ngeli një çepi vërtet. Po lufta është më e madhe. Po prish të së vërtetës këtu del. Berati s'ka pas një deputet. Berati dha ta kryetar bashkie, që ka qenë Fadil Nasufi është deputetësh. Jo, tani e ke dëgjuar ndonjë flas për Berati? E ke dëgjuar? Ende jo. A ke dëgjuar? Ka ka qenë tema më të nxehtë. E këtë dëgjuar të flasë për Beratin? E ke dëgjuar të flasë për për integrimin e Beratit në tani ne kemi një ministër që është në Berat, është deputet. Çfarë ka blendi klosin Berat, deputet çpun ka. Vetëm do të shikoj mallakastën e tij. Un kam beratin tim. Pra, djem të beratit asnjëherë nuk kanë qenë në postë politike për të folur për qytetin e tyre. Po diti sa djem ka berat. Ka qenë shumë vite do të di. Po i fare. Po s'ka berat i fare këta. Por këta vënë thjesht për interesat e tyre. Por këta kanë hyrë në këtë po thjesht i shërbejnë vetë drejtësisë të tyre dhe klaneve të tyre. Nuk kam pjesë këta me berat. Nuk kam pjesë organike berat. Ose Or, si dhëm berat i këtyre. Mm -hmm. Ky është pika. Prandaj dhe unë ndryshoj nga të tjerë kam dëshirë të jap qytetit tim dhe jo të marr qytetin. Kta i kanë vetëm e kanë marr. Kur të bëhet bilanci, ëh, kur të bëhet bilanci, Ehe. ju do shikoni se çfarë është bërë në atë qytet. Nuk më intereson Shqipëria fare. Jam shqiptar mbas Beratit, po dua Beratin, se kur do Beratin, do të Shqipëri. Më kupto drejt. Po the Gjirokastra i ke thënë të tëra thotë në Por, Berati është në UNESCO. A i dini ju jo, që shoqata jonë ka lobuar për Beratin në UNESCO. Po. Dhe ka rjuar lek nga xhepi i saj. Okej. Okay. Në çka kuptimi? Në kuptimin që siç bëri Gjirokastra ngriti lobin për të futur Gjirokastrën në UNESCO, edhe ne lobuam me një herë mbas për. Dhe arritëm një një gjë të madhe. Vajtë në Europës Evropës, hapëm instrumentin politik dhe instrumenti politik në ndimoj dhe berati dhe gjyre sot janë një sitë. Por që farë më ka thënë një ambasador, kërë u pranua berati pas? Në UNESCO. Pavlo, UNESCO nuk është organizm financiar. Êshtë siti botror, që transkripton kulturën universale brenda. Edhe Beratin do të jetë i pranishëm në këtë në këtë sit. Problemi është UNESCO po spa dëshirë që ti punon nuk të vjen. Largohet sepse UNESCO ka shumë ka shumë, ka shum vende, të, apo është gjithë botë. Nuk e kuptoj. Po qëse ti punon, UNESCO të afrohet. Pra, ta pasaportën që djem të Beratit punuan me mishë me shpirë për t'ja dhenë, ta se kanë shpërizuar fare. Por, e kanë shpërizuar për interesat e tyre vetjake. E, të, të, të dhe klanore dhe fisnore dhe të shpellave që ata i kanë të përkëdhelur. Po po po, votat i kanë marrë nga njerëzit, kështu që ndoshta duhet të ishte punuar pak më shumë. Votat i kanë marrë nga njerëzit. Se janë po ata shqiptarë që kanë drejtë të votojnë. Votat i kanë marrë nga njerëzit. Votat i kanë marrë nga njerëzit. Po edhe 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 mënyra se si kanë marrë djem shumë mirë gjërat. Sigurisht, se gjërat që po shikojmë tani po po më trondisin, ha. Alo, alo. Alo, alo. Ha? <laughs> alo të shoh, na kaq shoh, bëj tek kësu, janë të ndihmshme këto, a? Ju s'keni frikë që mund të ketë nga ato djem të beratit të, të famshëm edhe për një tjetër lloj. Djemtë beratit janë djem të shkëlqyer. Nuk, Nuk keni frikë që mund të përfshihen ata në foshat, ai ai pjesa e djemve të beratit? Jo, ja, djemtë beratit janë djem shumë të mirë, djem pozitiv, djem varësi drejton, varësi mendon, okay. varësi bashkëpunon etj. Por mund një gjë, e them, që lekët e beratit nuk do t'i marim më fjeri. Lekët e beratit do t'i marim më tirana. Lekët e beratit do t'i marim dhjem të beratit. Pyetja e fundit, a u bindet se ky është emisioni më i mirë i mëjesit dhe do i bindim gjithë beratit që ky është emisioni më i mirë i mëjesit? Tavë unë të përgëzoj ju dhe gjithë stafin tuaj dhe personin që e ka këtë për të qenë shumë. <laughs> krisi, Krisi, <laughs> Krisi më tha, po vërtet që na shumë. djali i Zotit Shkarpa, Zoti Shkarpa, faleminderit shumë, fushat mbar. Edhe me krahas leta. Miq të dashur, do e përcjellim zotin Shkarpa me ndërimin e rastit.